Gjurmët e gishtave të fiksuara në makinën e djegur në fshatin Murres të Elbasanit, pas vrasjes së bujar Celes, vëllai të Talo Celes, nxorën zbuluar Nuredin Dumanin, një nga tre atentatorët. Burime zyrtare nga policia e Elbasanit bëjnë me dije për ABC News se ekspertë të kriminalistikës zbuluan në mjetin e djegur të përdorur nga autorët disa gjurmë papilare. Pas ekzaminimit të tyre, rezultoi se ato i përkisnin të shumë kërkuarit Nuredin Dumanit. Policia dhe prokuroria nuk u mjaftuan me kaq për të përforcuar edhe më shumë dyshimet, sekuestruan një numër të madh kamerash sigurie përgjatë zonës ku kishte kaluar mjeti Renault i përdorur nga atentatorët, targat e të cilit rezultuan të vjedhura në rrogozhin. Në njërën prej tyre, rezultoi se pikërisht ky mjet ishte furnizuar në një pikë karburanti, po në këtë qytet. Për hetuesit, kamerat e sigurisë në këtë biznes kanë mundur të fiksojnë se personi që shfaqej në të ishte po me të njëjtën veshje, që mbanin veshur edhe autorët që vran bujar Çelën në rreth rrotullimin e Bradasheshit, teksa i konsumonte kafen e mëngjesit më 17 shtator. Ndërkohë, në njërën prej kartmonedhave të sekuestruara në pikën e karburantit, sipas policisë, ka rezultuar se ekspertët kanë përfituar gjurmë gishtash të Nuredin Dumanit. Tashmë, ai është shpallur në kërkime e vendim gjykate, ndërsa më herët kërkohej si i përfshirë në disa ngjarje të tjera kriminale, mes Elbasanit e Durrësit, mes të cilve edhe vrasja e dy vëllezërve Haxhia në qytetin Bregdetar. Dyshimet janë se bujar Çela, një person i paskeduar nga policia, u ekzekutua me breshëri plumbash për shkak të konflikteve të hapura që ka vëllai i tij, Talo Çela, i kërkuar për grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit dhe për njësër krimesh të tjera.